Dua të them që njështë të dy kërriku vitit e 2010, mm. në të eshtë me shpallin e gjëkimit e gjëkatës nërkomtarët e drejësit, së është rritura ma e madhe në fushën e drejësis për Kosovën, bile mm. në atë ko, si ministri e drejësis e kom shpallur ditë të drejësis në Kosovë, bile kem do qmime që e kom e mërtuar me qmimi e herojë Sali Qeku, qmimi për drejësi, pasa nuk e di së ndalë, unë dhe të aftaj e ministrën aktualit të vazhdoj, po dhe të aftaj edhe presidentën mm. që të abëjnive premtirë të vjenë mirë kontinuele, Se so, i vetëm që respektojmë do të thëja ditë, për respektojmë edhe pojmë mba mendjen tonë kolektive për një ditë që është zakonisht më rëndësi. Du të pranëm që a i vendim më mendim këshëdhë dhamës dhe a i mendim për një është vullosje e arenë ndërkomtore. Një së kemë posur dilemë për të ndërkomtore për shpallën e pavarësisë, por a është një pytje që ka bërë Sërbia, a ka qenë në përputje në kundështim e drejtë ndërkomtore, do po që veprimi t Kjo në ka dhonë një legitimitet dhe legalitet pëllot se për këtë drejtës nërkomtare, dërsa sjedja si jonë si akter në mërdojnë nërkomtare, partneriteti jonë për dhe antarësimi në mekanizme nërkomtare, kërkon procedura për dhe njohja që është vëllënet e shtetëve sëvrane. Pra është të një procedurë tjetër, por atyre që kanë qenë me dilema për pavarësin e Kosovës, shpallën e saj, e jau ka heqër ato dilema dhe ata të cilët kanë qenë kunder jau ka heqër një argument juridik në këtë rast se përvërsia Kosovës nuk ka shkuar në rrugën e duhur si pas të drejtës në dërkomtare. E pëse i hopëm më pas dhe dhe ma shumë se dhe të vjetë me Serbinë në dialog? Shikoni, punë e dialogit i ka dy probleme, në së mjëtë atëme, para ka qeni rezolut pas korrikut, në vitë në shtator të ati vitë 2010, në kshilën e sigurimit të OKB-s, e cila ka kërku që Kosovë dhe Serbija të bëjnë një dialog për normalizim të atëja. E dyta ka qenë Në më ndoj që dialogu me Serbini ka, nëse më ljo të them, ndoshta burimi nuk e ka të raportet Kosovë-Serbi, sa ka burimi të mësë mështetje e duhre partnerve ndërkomtarë për Kosovën. Nëse Kosovët do të ishte e u këbës, nëse Kosovët do të një nga 5 shtetet antare të Unionit Evropian, që se ka një rende, do të një nga Vatikani dhe disa vendet të tjera, më rëndësi do të thëja, jo vetëm politike, me sigurit që dialogu do të ishte i dyanëshëm, i nevojshëm, mos i pa nevojshëm. Por ne dialogu në këtë rast e kemi unë të të qërë një lojt dialogu të imponuar për integrim, e para për integrimin në pjesët verjore në kuadrët të funksionimit të shtetit Kosovës dhe integrimin në Kosovës në këta mekanizmat ndërkomtarë. Pra, bashkësia ndërkomtarë në këtë rast, ne ka vend disa, disa shtetit të theja, disa pëngesa që para prakisht të zhjithëm qeshtjen në raport më sërbin, pastaj të shkojmë dhe të antarsohme në ata mekanizma ndërkomtarë. Pra, kjo ka qenë një rrug e imponuar për Kosovën, për ndry mendoj që si kur këto të zgjithëshim, pra nëse mi antarë jo këbës, nëse ne do të njëshim nga këto shtjetët dhe kështu më rallë, atër dialogu dhe të ahumë të relevancën e vetë. Për në këndështime këtë, dialogu për në betë për nges, jë për të pasë raport kosovë serbi po për për nges për të integruar si akteri barabart në arenë ndërkomtarë në këtë rasë mekanizme Kjo është një loj për që neve për në shqyrtuat. Dhe kjo për ngesë pas të e për në imponën një loj dialogu dhe të jetë, jetë nuk ka me, në fillim është me du dialog politik, dhe në thëmë me Serbin s'ka politik, dialog teknik, fali, me Serbin edhe andrat janë politike, limot tjera, kështu që gjithë dhe gjashtë dialog i tjilë, por është dialog i imponuar, edhe ma heret edhe sëtë.